Moti vjen tek ju nga lëngu I frutave Belta. Përshëndetje shikues të Report Televizion. Jemi bashkë sot për të njohur me parashikimin e motit për datën 3 dhe 4 korrik. Vendi ynë do të parashitet me këthjellime kryesisht në zonat perëndimore, por do të kemi dhe vranësira duke si rreshtje lokale në zonat veri lindore dhe jug lindore. Temperaturat e ajrit do të luhasin vlera ditore nga 18 gradë Celsius deri në 23 gradë Celsius gjatë orëve të paradites. 36 gradë Celsius në zonat veriore dhe 39 gradë Celsius në zonat e ulta dhe bregdet. Era do të fryrë mesatar me shpejtësi 7 deri në 12 metër për sekond. Nga drejtimi I veri perëndimor, ndërsa në brizgjet e tare do të krijohet dallgëzim 4 ballë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e hënë. Vendi ynë do të parashitet me këthjellime dhe mot me diell, kryesisht në zonat perëndimore. Ndërsa në zonat veri lindore dhe ato jug lindore do të kemi vranësira mesatare. Temperaturat e ajrit do të luhasin vlera ditore nga 18 gradë Celsius deri në 24 gradë Celsius gjatë orëve të paradites. 36 gradë Celsius në zonat veriore dhe 39 gradë Celsius në zonat e ulta dhe bregdet. Era do të fryrë me shpejtësi 7 deri në 12 metër për sekond. Nga drejtimi veri perëndimor, ndërsa në brizgjet e tare do të krijohet dallgëzim 4 ballë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për rajonin dhe Europën. Ishujt britanik do të parashitet me vranësira dhe rreshtje shiu. Ndryshe do të jetë situata në rajonin e Mesdheut, ku do të kemi temperatura të larta dhe mot me diell. Ky ishte parashikimi I motit për sot. Faleminderit dhe miru të gjofshëm. Moti erdhi tek ju nga lëngu I frutave Belta.